Kriza në lindjen e mesme po hyn në një fazë eksplozive, mbi 250 viktima nga sulmet izraelite në Liban, ndërsa Irani shtrëngon kontrollin mbi ngushtisën e Hormuzit. A është kjo krizë një test për unitetin e NATO-s me deklaratat e fundit që ka bërë Donald Trump kohët e fundit? Parimisht nuk duhet të jetë, për një arsye të shumë thjeshtë, sepse nuk bëhet fjalë për një sulm ndaj një prej anëtarëve të NATO-s, sigurisht e Bashkuara është një anëtar i NATO-s, por nuk është të tillë. Pra puna që lufta që bën është mbrojtja e interesave të NATO-s, për shumë e qartë në tratatin e NATO-s që nuk ka të bëjë me diçka të kësaj natyre. Kështu që parimisht nuk duhet të jetë një përbën një krizë apo një sfidë për unitetin e NATO-s, realisht e politikisht përbën, sepse zoti Trump e ka bërë këtë një çështje dhe një problem për NATO-n, e ka reflektuar atë si një prej përparësive të interesave të Bashkuara dhe mos angazhimi i NATO-s është temi pritur më shumë pak nësi nga zoti Trump. Kështu që nëse parimisht nuk duhet të jetë pjesë e këtyre diskutimeve, realisht e ka ndikuar temi dhe do të thoja shumë e ka rrezikuar vazhdimsinë e NATO-s temi për të ardhmen. Edhe pse ju thoni që uniteti i NATO-s nuk pritet të ngacmohet nga deklaratat e Trump, sa serioze janë deklaratat e tij nga krau tjetër, domethënë sa serioze duhen marrë këto deklarata? Po, nuk thash që nuk duhet që nuk po preket nga deklaratat e Trump, thash që parimisht NATO nuk duhet të preket nga kjo që po ndodh. Por realisht është duke u prekur, se dim shumë mirë që kur temi aleati kryesor brenda NATO-s, që është fuqia më e madhe, temi botërore, por dhe ushtarake brenda NATO-s, kur kërcënon me largimin nga NATO, me shpërfërjen e NATO-s, sigurisht që kjo e prek temi të ardhmen dhe interesat e NATO-s. Po merret shumë seriozisht nga brenda NATO-s, por nuk është vetëm zoti Trump që ka paralajmëruar diçka të tillë. Unë personalisht ka pas diskutime edhe në vitet e kaluara, edhe kur zoti Trump nuk ka qenë në pushtet, kur temi evropianët kanë qenë vazhdimisht të shqetësuar për angazhimin dhe për temi qëndrueshmërinë e zotimit të Shtetit Bashkuara në lidhje me NATO-n. Mendoj që NATO po kalon ndoshta disa prej ditëve më të vështira të saj, ndoshta më të vështira që nga 2003-2004, kur Shteti Bashkuar zoti Trump ose zoti Bush atko temi kritikonte anëtarët e NATO-s për mos bashkëpunim në lidhje me Irakun në atë kohë. Dhe personalisht mendoj që kjo që ka filluar dhe që ose më saktë që filloi që në 2003-shin, vazhdon sot, ndoshta për një 10 ditë të ardhshme do të vazhdojë të shkundet më shumë themelët e NATO-s, derisa NATO të vinë në pikë sa që nuk ekziston më. Pra unë personalisht prej kohësh kam paralajmëruar që ndoshta pas dekade NATO nuk ekziston, ose nëse ekziston thjesht në letër, por realisht nuk është më një institucion mbrojtës aleatësh, sikur se ka qenë për 7 vitet e kaluara. Nga ana tjetër, a është duke përdorur Irani kanalin ose ngushtisën e Hormuzit si armë gjeopolitike për të detyruar negociatat me presidentin Donald Trump? Sigurisht që po, kjo ka qenë arma më e ftohtë ose më e fortë do të thoja për Iranin. Është me të vërtetë është versioni nuklear i Iranit, nuk ka nevojë për armë nukleare, thjesht bllokimi i ngushtisës së Hormuzit dhe aftësia për ta bërë atë dhe për ta ruajtur atë në kushte ekstreme, kur pothuajse 90% e forcave dietare edhe forcat ajrore të Iranit janë azgjesuar nga Shteti Bashkuar, gjithsesi ka aftësinë për ta mbajtur ngushtisën e Hormuzit nën kontroll nëpërmjet sulmeve raketore ballistike ndaj kushdo që hyn dhe del nga ajo ngushticë. Ajo që është më interesante nuk është si është e mundur që Irani po e bën diçka të tillë, po si është e mundur që Shteti Bashkuar, Izraeli dhe të tjerë nuk e kanë parashikuar që Irani të ketë këtë aftësi. Unë kam 20 vite që merrem me lidhjen e mesme dhe në ato 20 vite di shumë mirë që në sa herë që diskutohej mundësia e një sulmi të mundshëm ndaj Iranit, gjithmonë diskutohej versioni i ngushtisë së Hormuzit. Pra nuk është surprizë që Irani e ka shënjestruar ngushtisën e Hormuzit, është surprizë që Shteti Bashkuar dhe Izraeli nuk kanë pasur një plan B, se çfarë do të bënin në momentin që Irani do ta kontrollonte atë ngushticë. A mund të themi deri më tani, pra që kanë filluar sulmimet në fillim të marsit deri tani, që Europa thjesht ka qenë në rolin e spektatorit në situatën gjeopolitike që po ndodh në lindjen e mesme? Europa ka qenë rolin e spektatorit për më shumë se realisht që ti konflikti. Do të thoya në rolin e spektatorit në Afganistan, në rolin e spektatorit në Irak, në rolin e spektatorit në Siri. Europa sigurisht ka një impakt ekonomik të fuqishëm, por edhe një impakt diplomatik do të thoya nëpërmjet këtyre normave kulturore që ka diplomacisë, por në aspektin ushtarak Europa është thjesht një
të përdorur në fakt ndoshta edhe fjalët e zotit Trump, etika për letër. Europa nuk është se mund t'i ofrojë shumë këtij konflikti, nuk ka aftësinë për t'ju imponuar Iranit në këtë kushte, nuk i imponon dot as Izraelit, nuk i imponon dot Rusisë, nuk i imponon dot Kinës. Atëherë në këtë rrethana çfarë mund të themi për Europën, vetëm për të thënë që në vërtetë Europa nuk e ka aftësinë të bëjë diçka të tillë. Europa e ka humbur këtë aftësi që në vitet 50 ka rritur pak në mjet një lloj relevance se Franca, Britania e Madhe her pas here për shkak të impaktit që kanë luajtur historikisht, her pas here kanë pasur aspirate, por nëse shikojmë rolin ushtarak të Europës në 70 vitet e fundit ka qenë zero. Kështu që nuk është surprizë që mund të ndodhë për momentin. Nga ana tjetër, apo rrezikon konflikti të përfshijë edhe vende të tjera në luftë, siç mund të jetë Libani, Siria apo vendet e Gjirit? Atëherë mendoj që përgjigjja tashmë është e qartë. Libani ka më shumë se një muaj që është përfshirë në konflikt për shkak të Hezbollah, sulmeve të Hezbollah. Izraeli ka pushtuar pjesën njëkohore të Libanit nga lumi Litani e poshtë, një pjesë e cila e ka kontrolluar të kaluarën që nga 80 të vitin 2006, e ka lënë në duart e Libanit në bazë vitit 2006 dhe pas 20 vitesh është rikthyer sërish dhe kontrollon sërish të territor. Pra, Libani është në konflikt. Pjesët e vendet arabe sigurisht gjithashtu janë në konflikt sepse janë sulmuar drejt për drejt nga Irani, sikurse janë edhe mbështetës të këtij sulmi nga Shtetet e Bashkuara, ndoshta nuk flitet shumë, flitet më shumë për një mbështetje të Izraelit ndaj Shtetet e Bashkuara. Vendet arabe gjithashtu ka qenë mbështetës. Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara i kanë nxitur Shtetet e Bashkuara në këtë konflikt, sepse ata gjithashtu duan që të eliminojnë rrezikun iranian. Është një qytetërim komplet tjetër nga vendet arabe, është përket një sekti fetar ndryshe, pra sekti Shia, ndryshe nga sekti Suni që përbën shumicën në vendet arabe, dhe flet një gjuhë komplet tjetër, ka një kulturë komplet tjetër, ka një histori komplet tjetër. Dhe kështu që edhe për ato vende Irani përbën një rrezik. Ky konflikt tashmë është i zgjeruar dhe është përshkallëzuar. Ekziston akoma mundësi për përshkallëzim edhe më të lartë. Iraku nuk është përfshirë, pakë jo në tërësi. Houthit në Yemen kanë deklaruar që po përfshihen, por nuk është se kanë bërë shumë. Pra ka mundësi për përshkallëzim të konfliktit edhe më të madh nga ç'është bërë deri tani, por le të shpresojmë që pushimi shkon drejt uljes së tensioneve dhe jo ngritjes të tyre. Ne urojmë vërtet të kemi një paqe së shpejti, po a ka ngelur sadopak hapësirë këto momente që ne flasim për diplomaci, apim në një fazë që vetëm zhvillimet ushtarake mund të ndalojnë këtë gjë? Diplomacia është ajo që do të marrë të kryefjalë në këtë fundjavë. Është e qartë që gjatë pushimit ka pasur tentativa nga disa elementë, nga disa aktorë në rajon për t'u rikthyer konfliktit, sidomos Izraeli ka pasur dëshirën që të mos mbyllet konflikti sepse nuk ka arritur qëllimet e tij kryesore, por Shtetet e Bashkuara, zoti Trump në veçantë, sepse është i dobët në aspektin e relatave politike të politikës së brendshme, po mundohet që të mbyllë këtë konflikt sa më shpejt. Kështu që kryefjala këtë fundjavë do të jetë nëse do të ketë një anëpushim të vazhdueshëm. Pra kemi një anëpushim dyavor, kemi shumë mos kuptime, themi edhe mos dakordsi në lidhje me atë anëpushim, por zoti Vance është në Islamabad gjatë fundjavës, do të negociojë me iranianët në bazë të sa pikave që tashmë nuk ka një mirë kuptim, sepse iranianët thonë që janë 10 pika, amerikanët thonë që janë 10 pika dhe tjera, të shikojnë se çfarë ndodh gjatë fundjavës. Unë mendoj që është 50-50, një 50% mundësi ekziston që palët të tërhiqen, që të mos ketë një marrëveshje themi diplomatike, por gjithsesi të ketë një kuptim, një mirë kuptim që nuk do të kemi ndërhyrje ushtarake. 50% tjetër ekziston mundësia për një përshkallëzim të konfliktit, ku Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli i rikthehen sërish betejës dhe sulmeve që kemi parë deri tani. Deri më tani, kush përfiton realisht nga kjo krizë globale dhe kush është humsi më i madh dhe edhe ndoshta në të ardhmen, domethënë? Humsi më i madh është i qartë që do të jetë Shtetet e Bashkuara. Pra nëse shikojmë kërkesat e Iranit që dëshiron të imponon Shtetet e Bashkuara, është fakti që Irani të vazhdojë të ketë kontroll në gjirin e Hormuzit, diçka që si kishte para një muaji, i kërkon Shtetet e Bashkuara që të tërhiqen nga linja e mesme, nuk besoj që ky pushë të pranohet, por gjithsesi fakti që Irani po i bën këtë kërkesa tregon që ndjehet që ka avantazh, dhe vetë zoti Trump është shumë si gjithashtu edhe më i madh sepse ka humbur koalicionin e tij mbështetës brenda politikës amerikane. Izraeli ishte humsi i dytë më i madh, sepse
nuk ka arritur qëllimet e tij, objektivet e tij ushtarake brenda Iranit. Irani vazhdon të ketë armë ballistike, raketa ballistike që për Izraelin përbëjnë rrezik, vazhdojnë të kenë kontroll të 500 kg të uraniumit për një armë bërthamore, vazhdon të ketë kontrollet të Hezbollah, të Houthis dhe të tjera për të imponuar rajonet nëmjet forcave proxy. Themi ai që fiton më shumë sigurisht është Irani. Irani pas një muaji lufte ka treguar dhe ka rikthyer kredibilitetin e tij që ka aftësim për të absorbuar sulme të vazhdueshme nga dy prej forcave më të fuqishme në botë, që është e Bashkuara dhe Izraeli, po e shet naftën me 100% më shumë, themi nga çmë shiste më shumë çmim, nga çështje më shumë, mos harrojmë që para luftës e shiste me $60, deri para 2-3 ditësh shiste me $120, sot është ke $93-95, dhe është duke shitur atë pas një lloj themi pengese. Është e qartë që sanksionet në lidhje me naftën iraniane do të hiqen, që do thotë që Irani do të jetë aftësi për shitur naftën në premium dhe jo me skonto. Pastaj fituese 2 të 3 më të mëdhenj do të jenë Rusia dhe Kina. Kina sigurisht do të marrë naftën të paprekur themi nga Irani. Së dyti, ajo naftë po shitet me monedën kineze, yuan, dhe jo me dollarin amerikan, që të pëson për sa depozita amerikane. Dhe së treti pastaj kemi Rusin që ka pasur aftësinë të shes naftën që deri tani ka qenë sanksionuar të gjithë vendet në globin në Global South, pra në atë zonat e jugore themi globale. Që në këtë kontekst të humbur për të përmbledhur janë Shtetet Bashkuara dhe Irani, dhe Izraeli, të fituar janë Irani, Kina dhe Rusia. Do doja edhe një koment të fundit. Nëse do ta etiketonim si një lojë shahu, kush është duke luajtur më sigurt deri më tani? Dhe kush janë disa gurmangët? Atëherë lojmë sigurt për bën Kina, sepse ndërsa ne përqendrohemi në debatin midis Iranit, Shtetit Bashkuar dhe Izraelit, Kina ka pasur aftësi që mos ndërhyjë për një kohë për të vështirësuar konfliktin e Shtetit Bashkuara. Kina ka vëzhguar me kujdes pikat e forta të dobta të armatimeve amerikane, përfshirë këtu edhe eliminimin disa për avione më të avancuar amerikan, pra nuk është e lehtë të bësh atë që Irani ka bërë, dhe sigurisht Irani nuk mund ta bëjë diçka të tillë pa ndihmën dhe mbështetjen e Rusisë dhe të Kinës. Pra Kina ka fituar goxha inteligjencë ushtarake në bazë të për shkak të këtyre sulmeve, edhe si thash edhe për përfituar dhe faktin që ja ka vështirësuar jetën amerikanëve. Kina ka luajtur një rol shahu, do të thojë unë, në mënyrën perfekte, dhe vetëm ka fituar dhe nuk ka humbur asgjë, sepse nuk ka ndërhyrë në konflikt, por ja ka vështirësuar situatën dhe jetën themi kundërshtarët kryesor Shtetet Bashkuara. Rusia ka një rol që thash, por nuk është se ka shumë themi avantazhe në Shtetet Bashkuara, dhe pastaj sigurisht Irani ka luajtur, ka bërë një lojë shamat, meqense edhe loja e shahut ka origjinuar në Iran, dhe e ka përdorur atë në maksimum pra gjirin e Hormuzit. Ka pasur, themi, nuk është se ka pasur shumë lojtar të fortë në fushë, por ato që ka pasur ka luajtur në mënyrë shumë mirë. Ndërkohë që Shtetet Bashkuara sigurisht kanë hedhur poshtë, ka humbur beteshën ato e unë në këto kushte, dhe duke e parë të situatë dhe kupton që loja afasiate do të arrijë në një shamat ndaj Shtetit Bashkuara, dhe po mundohet të gjejë një mënyrë për ta lënë lojën në barazim dhe për të thënë që do të tërhiqemi tashmë dhe nuk do të kemi asnjë humbje, asnjë fitim.